Jo, si njeri, si njeri. Pajtimi, po qa e bukur është ajë, seriosisht e keni? Vetëm të di. A ho zemrë. Ja ben. A ho ljoqën. Jo, jo, e qërbën. O gjoj, po mi një tonë, ha? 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 Soi më meritonin 5 pjesëtar të tjerë këtu. Ty se ka më meritonin, dua ta them ty. Çka? Po ne ka kutinë më ka tësh. Po ja thash pra mos mbaj natë okay, lojë. Okay, a do të rri okay, më prish në lojë. Sa? Grupi na se urri. Sara. Miro, le të. Miro. Shuj. O e poshtër, o më s'kesh, o e poshtër. O e poshtër. E qa për me kesh kjo, o njeri i... E qa tu kesh ty, e qa tu kesh ty, se e qa. Që qa njeri e ti. Nuk të tujë, ignorant, ignorant, po qesh me zyrë në zepim. Qa po tua? O njeri i kesh. Se e përzirë në të? O njeri i kesh, e mbrome, o njeri i kesh. O zemër, o zemër. Shikoj një vetëm pas që... O zemër. Me rikën po fletë edhe ma gjumit. Pa mbron që shdush te, po te keshe për diqka tjetër. Se se keshe me mu. Hajde, hajde. Hajde moc, hajde moc. E jeni shumë të shpërndarë. Te dushet nuk është asni, Roza Franci.